E kishte të rënda të të parën. Ja do e bëj nga dalë këtë. Sa të bukur i kejtë të flogët. Ku ka në nevë? Ja, mirë atë. Ja, disi pa. Ku ka në nevë? Tu, po do zbresi këshu pas te. Kujdes mikrofone. O zemë është. O më pjasë, ja. O më nushë, më shumë, mëre. Unë tani ju qik të luar shkeq, qik të luar shumë. O, seriosisht, qo se unë edit nuk i japë në një vezë, sot, nuk quhet kjo loja. Ja, mund t'ja japë është tani me këte gjë që do të temon. Hajde, ha. Po një sekundë. Manush. Jo, jo, jepi, jepi. Unë se kam telefonin. Prit, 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 Manush do të marrësh nusën tënde. Po. Dhe do t'i thuash që unë jam shtatzan. Kjo është nuk ka të fundë. Jo, jo. Po ti. Po mirë ka ai, ju jesh loja. Ju që ka loja. A do të ta marrësh apo nuk të beson ajo? Jo, jo. Ama çfarë është kjo prap do i jepni pikë aty? Jo. Si është? Do t'i thuash Danielës që ti do heqësh dorë përfundimisht nga televizioni. Kjo është dita jote e fundit në televizion. U, merret direkt si do pres. Ndau. Sa do presi për dar. Vetëm bajnë. Zemër. Prit, prit, prit. Po merë me vërtet. Bëjë në loudspeaker, e lëshove. Baj, baj mikrofon, jo me këshu. Jo, baj e këshu. Mund të flasësh edhe. Alo. Zemër, kam i lajmë të mirë. Ha. Dhash do rreqen nga çdo gjë. Në shtatorë jemi gjithë kohës për njëri tjetrin. Bove. Shpirt, lajmë i madhë shumë. Do t'eshe gëzuar. Flasim shpi kur të vi. Gje. Ja. Mori seriosisht, më trafë. Jure, po, ja, me, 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 po, Daniela, vazhdojnë dhe fletë, Daniela, Loj, Daniela. Të flet, Daniela, të flet, Manush. Daniela, jene emision, jene live. Goja ku jemi, miru pafshin zemra. Ongre i ves prej teje. Të bëri Manush një loj, po nuk e dhe fitoren. Të përshëndesim, qa? E kuptove, e kuptove. E kuptove, ti. Ske merituar vis. Okej, kush ka radhën tani?